Bismillahirrahmanirrahim. Falënderimi dhe lavdrimi i takojnë krijuesit të gjithësisë, Zotit të botrave, bamirësit të përgjithshëm, mëshiruesit, mëshirbërësit. Vetëm atë falenderojmë dhe vetëm prej tij falje dhe ndihmë kërkojmë. Salamet dhe salavatet ja dërgojmë më të dashurit të Perëndis, mësuesit të njerëzimit, atij i cili na mësoi fen, Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe të gjithë atyre të cilët e pasojnë e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Ne takohemi përsëri në frekuencat e radios Fati në emisionin Bisedat e Ramazanit, të cilën e transmetojmë në muajin e bekuar të Ramazanit. Në këtë emision së bashku me ju janë imami i nderuar i xhamisë së Mileshit, Xhevahir Arifaj, njëkohësisht edhe profesor në medresen Mehmet Fatih në Tuz, Enis Hoxha dhe Sahiba Goga Dacic. Jemi në muajin e bekuar të Ramazanit, ku secili prej nesh, besimtar dhe besimtare, mundohemi që të shtojmë veprat e mira në këtë muaj të bekuar, sepse edhe vetë krijuesi i gjithësisë këtë gjë e kërkon nga ne. Por veprave tona, çdo herë duhet të mundohemi që t'ja shtojmë, që t'ja bashkangjisim sinqeritetin, sepse vepra me sinqeritet e merr shpërblimin e duhur nga i Madhi Zot, si në këtë botë ashtu edhe në botën tjetër. Pra në ahiret. Në këtë emision do të flasim për emrat e dyrve të xhenetit dhe specifikat e tyre. Rreth kësaj teme dhe tematike do të na flas imami i nderuar i xhamisë së Mileshit, pra siç e thash edhe më herët, ai është edhe profesor në medresen Mehmet Fatih këtu në Tuz, të cilit i dëshirojmë edhe një mirëseardhje. Faleminderit, mirë se ju kemi zët. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vetëm Allahun adhurojm, vetëm prej Teje ndihmë kërkojm. Ty o Zot, të falenderojm për të gjitha të mirat, veçanti se na mundsove se ta arrijmë edhe këtë muaj të bekuar, të takohemi me këtë musafirin tënd me shpresë i Madhi Zot. Do të na mundsoj lehtësimin deri në fund të këtij muaji të agjërojmë dhe të shfrytëzojmë maksimum në adhurim në lidhje me ibadetin që na lidh ngushtë me Allahun, por duke shpresuar se edhe ky musafir i Allahut të ndahet prej neve i kënaqur ashtu si edhe Allahu xhaleshanuhu kënaqet me adhurimin e robëve të tij, me shpresë se do të presim edhe Ramazan atjer në takim me mirësitë dhe begatitë të cilët i Madhi Zot i qonë për mes këti muaj të bekuar. Gjithashtu përshëndes të gjithë ata të cilët në përcjelin në programin të uaj të këti muaj të bekuar, përshëndes dhe juve dhe e falënderit për ftesën, me shpresë që do t'i përcjelin disa mesajët të cilët do t'jen interesante edhe për dëgjuesit, por edhe një rinjallet e zemrave tona, se ka nevoj çdo zemrë e besimtarit se të përkujtohet në çështjet të cilat janë në lidhje me në raport me Allahun xhaleshanuhu, me ibadetin dhe përkushtimin ndaj tina, dhe kam shpresë se kjo temë do të jetë interesante për të gjithë, sepse është e lidhur drejt për drejtë me shpirtrat e dhe zemrat e besimtarve, të cilët vuajnë edhe kanë synim përfundimin prej kësaj bote që meritojnë shpërblimin prej të Mallit Zot, se të gradohemi me xhenet dhe duke shpresuar xhenetin, atëherë të interesohemi edhe më tepër se për besimtarët çka i Malli Zot ka përgatitur për ata të cilët do të meritojnë shpërblimin dhe do të përfundojnë përfundimisht mbas llogarisë në këto mirësi dhe begati se Allahu xhaleshanuhu dhe pejgamberi alayhis salam na ka sqaruar se synin këtë botë nuk mund ta shoh. Mendja në këtë bond nuk mund të parazikoj dhe të paramendoj, veshi për mirat e gjennetit nuk mund të ndëgjoj, sa ato janë vetëm një mirësi që në këtë bot nuk mund t'i përshkruaj mirësit e saj. Kështu që me shpres se i Malli Zot me mëshiren e tina do të ne mundsoj jetën e përhershime në gjennet, atëherë ne po pregaditemi shpirtnisht dhe zemërsisht duke ja bashkangjitur edhe veprat e një prej këtyre veprave mallore që është rrugë drejt xhenetit, është edhe angjërimi i muajit të bekuar, muajit të Ramazanit.
Me që jemi të gjeneti, përmendam që tema kryesore e misionit dhe bisedës tonë, sepse më tepër se sa misioni kemi një bisedë Ramazani, bisedë të lirë dhe një bisedë të ngrohtë në këtë muaj të begat të Ramazanit. Pse të dyert e gjenetit, apo pse dyert e gjenetit, se është i ndarë gjeneti, mund të bisedojmë këtë temë? Faktikisht, Allahu Xhëlalu në Kur'anin famlart ka fol shumë për xhenetin dhe ka ftuar besimtarët se të edukohen në bazat e cilësive dhe veprave të cilat janë madhore sa i hapin rrugë drejt xhenetit. Dhe xhenetin Allahu Xhëlalu ka dashur ashtu me e krijuar me porta, se çdo portë ta ket atë tematikën e vet, vetëm e vetëm se të shtyj besimtarët, robët e Allahut, se të veprojnë, se të meritojnë atë u hapën ato porta të veçanta, të cilat janë për adhuruesit, se adhurojnë Allahun vetëm për hir të Tij, jo për interese të dynjas. Një prej atyre verseteve kuranore se i malli Zot thret për të u futur në xhenet ose për të vepruar e gjenetin, thot, au dhe bila bismillah, wasariu ila magëfiratin mir rabbikum, wa gjennetin ardu hesemavat, val ardu idetil mutëtëkin. Thot, Zotë Xhëlalu shpejtoni kërkim faljen, pra mos e leni kërkim faljen për ma vonë ose për nesër, por shpejtoni, pse të shpejtojmë, përse ne nuk e dim se kur e kemi caktimin për i Zotit të dalim nga kjo botë, nga kjo dunja. E besimtar duhet të jenë të përgatitur takim me Zotin. E Zoti Xhëlalu hu ne ka treguar ditëlindjen edhe ne çdo njëri e dim se kur lindim në këtë dynjë, por ditë vdekjen, daljen prej kësaj bote, ndarjen e shpirtit prej trupit ata e din vetëm Zoti. Disa dietare përshkruajnë se sikur njeriu ta dinte momentin kur del shpirti prej trupit, nuk do të përmbahej as krijesë dobët është njeriu, që këti momentit nuk do t'im përmbaj, si shtonë me fjalë të thjeshta ose fjalë të poplit, do të vdeshim para se me vdek. Prej friget edhe prej asoj se nuk e dim se më qëfar jena duke unisur, ose që ka puna pret faktikisht. Për atë arsye, besimtari sinqert, është i pregaditur takimin me Zotin, edhe ai është i gatshëm mund taku me Zotin, edhe nuk e ka frikë takimin me Zotin. Jo ai se nuk ka mëkat, se çdo njëri ka mëkat në këtë botë, por duke dirë se mëshira e Allahut është mbi çdo mëkat njeriu në këtë botë. E çka don Zoti? Zoti kërkon vetëm prej neve, ne ti kërkojmë atij falje, për të gjitha ato të cilat i bëjmë me sillim edhe pa sillim, për të voglat edhe për të mëdhajat. Për të voglat ka shpresë që i malli Zot na i pastron ose na i fshin me veprat e mira, me adhurime, me bamirësi, kurse ato mëkatet e mëdhaja, po haramet, ato me tobe, duke u pendu Zotit, duke i kërku falje, dhe kur ti kërkosh Zotit falje, ti besatohesh me Allahun, se më nuk do të përsëritet ky mëkat. Dhe ti faktikisht aty besatohesh me Allahun që o Allah, faljam se unë më nuk theh natë. Edhe Zotit Xhëlalu për këtë pikë, për këtë besatim po të premton që shpejtoje atë se ti dëshiron ose me atë se ti don edhe kërkon edhe për këtë botë edhe për botën tjetër. Përse? Nëse me vërtet ti Zotit i kërkon falje me sinqeritet, aty të presin çka? Shpërblimi i xhenetit. Thot zonësia e saj, sa toka e si të gjitha së bashku. Përgatitun për kënd për të devotshmit. E i devoshëm, kush llogaritet me një fjali të thjesht, ata të cilët i kryejnë urnat e Zotit dhe ndalohen ose largohen prej asaj se Zoti ka ndaluar. Ky është i devotshmi, ky është ai muttekini, se Allahu Xhëlalu kërkon prej tina. Pra prej neve Zoti nuk kërkon mos të kemë gabime. Zoti Xhëlalu përkundrazi don ata të cilët bëjnë gabime dhe i kërkojnë Zotit falje. Zoti Xhëlalu sikur njerëzit të ishin pa gabime, e ke ndrur me një krijesë tjetër që do të gabonte dhe do t'i kërkonte njeriu të falje. Pra Zoti Xhëlalu i do besimtarët, të cilët janë në adhurim, po të njëjtën kohë edhe gabojnë, por prapë për krye gabimit ata nuk rrinë me kokë fortësi në gabimin e vet, por i kërkojnë Zotit falje se me ata tregojnë se o madhëria jote është mbi çdo gabim timin. Un jam shumë i vogël dhe më jam krijuese jote, e mëshira jote mundet mua më falin nëse ti don o Zot. Kështu që i malli Zot, përveç tjerash, neve Zoti Xhëlalu hu ka dasht me na eduku edhe për mes emrave të dyrve të xhenetit. Atributet, emrat që i ka emru Zoti Xhëlalu hu
prej të dyrve të gjenetit çdo njënës ja ka dhënë emrin e caktuam, me qëllim të caktuam për edukim të njerëzve besimtarve të cilët duhen të i nashtrohen kuj krijuesit të vet. Pejgamberi alayhi salatu wasalam në hadith thot el jannatu laha thamaniyat abwabin. Xheneti ai ka 8 dyrë. Dhe na tregon pejgamberi alayhi salatu wasalam se ne do të thirremi për ato dyrë të xhenetit në bazë veprimeve të cilat i meritojmë në këtë botë. Dera e partë, cila është përmendur në një hadith të pejgamberit alayhi salatu wasalam, është babu sala. Është shumë interesant. Babu sala. Dera e namazit. Me këtë hadith, kuptojmë na se bazë e çdo sendit në islam mas shahadetit është namazi. Ai i cili nuk ka namaz, është në pikë pyetje. Atë në shefsinë e Zotit nuk mundim na më futasësi. Por do më thonë, raporti me Zotin, ja ti besimtari që i thot vetëm musliman, besimtar, dhe nuk falë namazin, nuk është i sinqert. Dhe për atë arsye, derën e parë se ka përmend pejgamberi alayhi salatu wasalam, se ju do të thirrni, thot ditën e llogarisë, do thirrni, o ju namaz di, për derën e namazit, me emrin babu sala, ose dera e namazit. Besimtarët kanë rastin, tashën muajin e bekuar, ata të cilët nuk kanë filluar akoma faljen e namazit pas kohëve ditës për burra xhuman, namazet të tjera të cilat janë obligative ose janë sunete apo vullnetare, por në veçanti ato që janë të obliguara prej Zotit, në veçanti ato që do të japim llogari nëse para Zotit, sa është interesant çështja e namazit, më parë adhurim me të cilin ne mësojmë fëmijët tonë është namazi. Pejgamberi alayhis salam thotë 7 vjeç mësoja fëmijës namazin, 12 vjeç nëse 10 vjeç nëse nuk don ai pak edhe frigoje se të marrat se kur bandi i Zotit vetit, vajza 12 afërsisht mesatarja, djemt 14 afërsisht mesatarja, ata duhet me kuptuar rëndësinë e namazit, edhe ata mu fut në namaz obligativ se do të pyeten mosha mallore është mosha që të fillojnë pyetjet përgjigjet, llogaria para Zotit. Kështu që fëmijë ose ne prej moshës 7 vjeç, 10 vjeç e i fusim në praktikë të namazit, atër kur bëhen ata në moshën madhore, atyre vetëm se u mbetet ajo shprehi shpirtërore, por edhe kryerjes së namazit, po të njëjtën kur ne i kemi lidhni fëmijën tonë me Zotin. Namazi është lidhje më afërt me Zotin. Edhe është i vetmi ibadet që ti ke komunikim me Zotin pa përkthyes, pa ndërmjetësues. Kështu se neve e kem fatin e madh kur fëmin ton i edukojmë me namaz, jo vetëm sajmë këtë botë, por edhe mas dekjes tonë, në qëse fëmin i kem lënë me namaz, ne kem lënë një lidhje tonën me këtë dunjo. Sa thot pejgamberi alayhis salam, tri zera shkojnë njëri të mas dekjes, njënë në qëse ka ndërtu një sadeka rrjellëse, ose i kalon mas një sadeka rrjellëse që i kanë dobi njerëzit, ose kafshët, ose shpenzët, ose zjallesa që e shfrytëzojnë, qoftë ajo në xhami, qoftë ajo shtëpi për të moshuarit, qoftë ajo spital, qoftë ajo rrugë, qoftë ajo edhe një bim që ka kokra fryt që jep, që i hanë, zojës, shpend, insektet, i shkon thotë edhe mbas vdekjes tina. E dyta nëse lën një libër, një literaturë të hajrit, të dobishme, se njerëzit e përfitojnë edhe mbas vdekjes, i shkojnë atij dhe e treta thotë nëse lën evladin e hajrit dhe e kujton mbas vdekjes. Po ku don më mirë se më lënemi 5 vakte ditës, pas kohë të ditës se i falaj, në çdo të hija të fundit, ajo është, kur është i lidhën me Zotin, mas afert me Zotin, namazot, rabena këfili, veli valideje, veli minine, jevë me jeku mërhi sa, o Zot falem ma dhe prinderit e mi, dhe gjithë besimtarët, ditën e llogaris. Pra namazin është e para se fillon, e fundi se del për e kësaj dunja besimtari me ta. Se namazin edhe njeri unë thot vetëm vdekja, i ndonë thot pejgamberi alayhis salam, por që është edhe kryesorja për të parin obligim nesër kur dalim para Zotit, do të pyetemi për namaz. Kjo për atë arsye, dera e parë e xhenetit, babu sala, pra dera e namazit, për ata faxhit që kanë fatin me dalë për kësaj dunja, e jo me i me Zotit borxh në këtë obligim. Dera e dytë që pejgamberi alayhis salam e përmend në hadith, është babu xhihad. Jo, as pak ma e rëndësishme për neve, kur flasim për fjallën xhihad, do shta në këtë kuptimin buk falë mujmë me thonë se është luft, por kjo nuk e ka kuptimin e luftës me armë.
por gjihadet janë të ndryshme, duke filluar njeriu me vetveten, me nefsin e vet. Gjihad me vetveten, ke pa kanëherë njerin epshin ose egoja ja mund kanëherë edhe sinqeritetin e brendshëm, pra kjo për neve është luftë. Ne duhet egon ton, epshin ton, ajo se na ngre për këtë dynja, se na shtir me harrua Allahun ose botën tjetër, ne jemi konstant si besimtar në luftë me to. Lufta tjetër është ndaj djallit ose shejtanit. I janë miki përbetuam prej njeriu të parë, prej Ademit alayhis salam deri në Kiamet. Është armik se ne çdo kohë, çdo moment, në çdo vend, në çdo çast mund të rrezikohemi prej tij. Edhe ajo luftë. Atëre kemi luftën me dy fytyrshat. Për shembull, ai parasitë ty son besimtar, është parasitë sa është i dashuri i ty. Është njeriu që të don përkundrazi në fund, si thon një fjalë katunoshe, thika në shpinë ta ngulin së ose mundet. Dhe tjetra kategorie gjihadit ose luftës me amikun balë për balë. Por këto tri janë ma parë shpesh herë se sa janë mikut. Dhe më thonë se me egun tonë, me vetë veti, me epshin tonë, në gjdo moment mund është të balafasohës. Ashtu edhe me shejtani, me djallin. Ashtu nga një herë edhe me dyftyshat ose munafikat. Kështu që i lumi aj i cili i përballon këtë një sfidave të kësaj dynja, edhe del fitues, edhe pse plagoset ka pak, ose bjen viktim nga një herë, por është kryesorja se dalish fitues, do thirrësh për këtë babul gjihad, ose nderan e gjihadit. Dera e tretë, e cila është përmendur në hadithin e pejgamberit alayhis salam, është interesante kjo derë që na lidh me këtë muajin e bekuar, është babu Rejan, ose dera e Rejan e aznuazve, subhanallah, si ka dashtë Allahu, me zjell një derë të veçan për aznuazit, më thonë, specifike veçan për aznuazit e muajit e bekuar, muajit Ramazanit. Dhe pejgamberi alayhis salam na saron se ka thënë Zoti në hadith kutsi, Zoti nuk i duhet uja e lehtja kurkuj. Pra nuk është vetëm me agjru njeri se por rinë unë të lesh, si që e shofim me lehen dhe zëm shprej shumë o gjallare, por kresoria është njeri ju me agjna me krecenjën e vetë, duke agjnu edhe me sy, duke mos shikuar në haram, edhe me në shqisat e ndezimi, duke mos ndezuar në haram, jo vetën mojtë bekuar, por ton vitin, a në veçanti e kem fjallën për mojnë e bekuar, me zhu, mos me fotë gjithë shka, shpesher njeri ju, ja hum vlerën, e ibadeti, soft ai namaz, soft ai zrim, soft sadaka, soft haç, soft çka do të sopri adhurime, mundet lehtë mja humb vetit me çka? Me gjuhën e vet. Pse gjuha është ajo e cila njeriu më së shumti të setën problem. Pejgamberi alayhis salam ne ka seron një hadith shumë të mirë që ne kishte më dashur me pas ato një edukat të jetës. Thotë njeriu kur zgjohet në mëngjes, të gjitha pjesët e trupit i drejtohen gjuhës. Edhe i thonë, ki kujdes, se nësof se rrinë ti rahat, jem edhe një rahat. Nësof se ti bon gabim, futesh në dala vere, futesh aty ku është veni yt, atër kem edhe një problem. Si që kanë pas thonë edhe një fjale të vjetërve tanë, gjuha lap lap, shpina dap dap, e kanë përdorë, dhe më thonë, shumë problematika, varen për i zhuhët, por në tjetërën anë edhe mirësinat, pëse zikri bëhet me zhuh. Këndimi fjallëve të Zotit në ka Kurani me zhuh, fjallë e mirë, sadaka, subhanallah. Në më thonë, njëri ju mundet me i përdojë zhuhën edhe për mjaltë edhe për helëm. Por kryesoria prej neve kërkohet se zhuhat të jetë me aromë të mirë, pra erë të mirë dhe të ses mjaltë prej saj. Ku është fjalat e azhërimi, azhëruesit, për me dasht me meritua këtë derë të gjënetit, dere në rajan, është e nevojshme të kenë kujdes gjatë azhërimit, se azhërimit tyre të jetë për hirë të Zotit, duke i plotësuar kushtet të cilat kërkohen edhe për i Zotit të lejshtë prakë se pejgamberit a.s. por të njëjtën kohë të jenë të kujdeshim, jo vetëm raport me Zotin, po dhe në raport me tjerët, se Zotin me mshirën e vetëm një mshirën e ka qënë këtë dënjo, edhe sa të mira në i këllon, e jo dhe 99 mshira si në presin botën tjetër, por Zotin smuret me në i falë me katet ose mungesat, apo mangësit në raport me njerëzit. Ata duhet njerëzit në mes vetit mu bëhë halal,
me i pas kujdes në raport me njëri tjetrin, se dhe në haç e dim fort mirë se njeriu kur shkon në haç, ai është i bindur se ose i kryen haxhin, ashtu si kërkohet prej tina, kthehet thot pejgamberi alayhis salam sikur a diçka dal për barkut nanës i pastër me përjashtim. Përjashtimi është haku i huaj. Ato sta fazë zoti sa të kenë mihi në hak tjerëve, zoti nëse ose mua më fal hakun e dhuj. Për ata kanë praktike njerëzve tan kur kanë dashur me marr atë udhtim, kanë shkuar janë mo hallall me zvetin, veçanë tin kohët përpara që ka pas bagëti, kanë pas frikë mos diku i kanë bën dëm me bagëti ose i kanë hin hak me diçka. Kryesoria kjo derë, o gjinës të dashur, na prit të gjithve, nëse ne dim këtë muaj të bekuar, këtë musafir të Allahut, ta nderojmë ashtu si meriton nderimin. Ka me fol mjaft për me dasht me elaboru dhe me zgjeru, por ne do të mundohemi në pikat shkurt në të mos të kalojmë do njënë për këtynë në dyërve, se të zitha kanë ato veçanti në i vetë, dhe prej të zithave kushdon me përfitua, përfiton dhe mund të arrinë dhe të ajo edukata madhore që kërkohet për i shdo besimtarit në këtë botë. Dera e katër që është përmendën në këtë hadith, është të babu sadaka. Dera e sadakas ose e lemoshes. Interesant, edhe sadakaja dhe lemosha, mas shumë i të është të lidhë me muajnë i bekuar të Ramazanit. Pse? Zoti Gjeleshanu ka pramtua shumë fishin e veprave të mira në këtë muaj të bekuar. Çdo farz sa 70 farze jashtë këtij muaji. Dhe ata të cilët japin zekatin veçantisë kanë borx, pra zekati është një obligim se duhet të përzihemi asaj se Zoti thret për pastrimin e pasurisë tonë, por nikosisht edhe për nderimin e Zotit që na ka dhënë atë pasuri. Ata të cilët posedojnë pasurinë, se arrinë një sabin, se kanë obligim 2.5% zekat, fjallë zekat dhe më thonë pastrim, do të thotë pastron vetin, pastron pasurinë tënde, por e lanë e lahakun se e kënë ndaj Zotit, njëjtë në ko, amanetin se e ke ti prej Zotit që atë të ndash në ato 8 kategori, ose të lojtë atyre 8 kategorive të cilët Zotit Gjeleshanu ku i cekën Kuranin familjartë, për mos mi numru ato që në marrin kohët e zatë, dera tjetër të cina Zoti Gjeleshanu hu ka dasht me emnua prej të dyrëve të gjenetit është babul mutawakilin, dera e mbështetësve të Zotit, ata se mbështetën Zotit. Ne, nga njëherë, natyrshmëria e njeriut është se lypim njimen prej dikuj, ose ditë t'i qkajet. Për shambull, njeriu, mas afer mitë në këtë bot, është me nana. I ka vdek nana, dhe kur ka dhimë, dhe thot, oj, nana. Ajo është i specifike, në të shmëris njeriu, pëse i dalë prej zemret nanës. Edhe ajo është e pa më huashime, dhe i lumi aj që i din me i vlerësu, prindin në këtë bot, por edhe mas deket. Dhe i sot jemi zalë na, edhe pse na kanë drujjet prindrit në ata, ata mesin prindëni. Por, prindrit nuk janë ata që ne duhet të mbështetimin ta. Ashtë i vetëmi Allah, kryosin që na ka kryu, se ne duhet të mbështetimi Zotit. Kur të kem të gjitha dyrët e mbylluna, të kësaj bot, mos të harrojmë se dyrën e Zotit nuk e kem të mbyllu. Për ata është njeriu kusht që ti drejtohet Zotit. Bismillah të vekel të alëllah. Pra, gjdo njeri që del prej shpijet në sjo se flet këtë fjalë, këtë lutje, pra bismillah në emën Zotit, të vekel të alëllah, ty të pështeta o Zotit. Thot pejgam, la havle vla kuhet i la bila, s'ka fusi as mundësi, përveç fusis edhe mundësis së Zotit. Thot pejgamberi alisina, kush e këndon një këtë lutje, kur del prej shtëpis tina, deri sa të këthejet në shtëpin e vetë, është në nëmbrojtjen e Zotit me përjashtim asaj se Zotit që ka jo ka caktu. Caktimin ka derin e Zotit, ne nuk mujmë e ndru, por në sofë se me ndon aj që mune të një ka nosë do një rezik t'i pështetet Zotit. Edhe Zotit Gjeleshanu është aj i cili ja hap dyrt e shpëtimit, dyrt e nimes, dyrt e gjdo në gjdo seni që mund të jenë si pasoj apo pënges gjatë rrugës tina, edhe sin pun, sin udhtim,
si ndoni vështirësitë së mundjes, si ndoni vështirësi hallit të pasurisë, si ndoni problem familjar, të gjitha këto, njeriu mund mi pasi sfidat e jetës. Pejgamberi i Zotit, më dashur në jetën, ai kanë kaluar për këto sfida, jo ne ku jemi. Por gjithherë ne duhet të kem kujdes se të mbështetemi Zotit, pse thotë edhe pejgamberi alayhis salam ajab li emrin mu'min. Është interesante, që është interesante punë e besimtarit. Kur on mirësi, thot falenderon Zotin. Kur është në vështirësi ose në sprova, thot ai bën durim. Thot prapë i kënaqen me ata çka ja ka caktuar Zoti. Pra kjo tek ka vetëm besimtari, nuk e ka kusht tjetër. Për atë arsye, Zoti Xheleshan u hu për këta njerëz që i mbështeten Zotit dhe kanë shpresën te Zoti Xheleshan, një derë të veçantë është lënë për ta dhe për të futur ata që posedon këtë cilësi për të futur për këtë derë. Dera tjetër, se Zoti Xheleshanuhu e ka caktuar ose e ka emërtuar në xhenet, është dera e gjashtë me emrin El Kadhimin El Gadha Vel Afin Anin Nas. Këta janë ata njerës që jem shefin mlefin, pra nuk kanë inati, mundohen me kënë të setë, sa do t'i t'i bosh kesë, sa do t'i i hinën hak, ai mundohet mos mu hak mirë. Vëllë afin anë i nasë, edhe i falin njërësit, subhanallah, i bonë kësë dhe të falë, thot halal kjo. Ashtë një rast interesant, se ndoshtë allë për gjdo edhe derë, emrat e dyrëve që i cikëm, edhe derëmi tesh, ka shemë të ndryshën, por mërë kote zjatë, por këtë duha të ceki. Në kohën e pejgamberit alejhiselam, pejgamberi alejhiselam të ndërmi shok të vetën qami, dhe afrohet kohë namazit, e ku thot shokve, tash po futet për derë të gjamis një gjenetli. Edhe ata presin, kur një njëri, një sahabi, i devotshëm, i thjesht, asë njëni për atyre të prezent, nuk e nishin se ka vepru diçka një vepër madhore, që me pas argument se kjo ka fitu gjenetin me ta. Nesër, ditën një nesër me, pra pejgamberi alejhiselam, të njëjtën zonë, për të njëjtin person, në të njëjtën kohë. I njëjti, po kjo. Edhe ditën e tretë, njëjt. Abdullah ibn Omeri, subhanallah, janë kënë sahabët e shokët e pejgamberit alejhiselam, janë kënë njerëz të veçantë. Ata vetëm kanë shiku se mos tjenë prej dyftyshve. Gjithëherë që pejgamberi alejhiselam kur i ka cituar ajetet e dyftyshve, kanë shkuar kanë bën lutje ja Rasulullah. Na trego, a jemi ne prej tyre? Se ti e din të Zoti të regon, në të rego, se po në i ledzon këto ajet. Janë frigu ata. Por edhe kur kanë ndezu për do një njeri që është prej kësaj bot, është përgëzu për gjenet, kanë kërku që ka ka bëjnë që i lëne të veprojnë njëjtë në punë. Edhe Abdullah ibn Omeri thot, do të kërkoj prej tina se ta zbuloj që ka ka vepruaj që i pejgamberi alejhiselam 3 ditë më radhë përgëzoj prej kësaj bot me gjenet. Edhe si t'i afrohet, u afrua të pejgamberi, të kyse habiu, dhe i tha, diçka jam prish me familjen. Kisha me dasht mu largu pak sa të mkaloj kjo hidrimi me ta. Kisha më pranu musafir të shpja jote, po, tha, si jo, eja. Edhe mor një dit, një nat, pej për cilë kret njaj, qka i ka mësu pejgamberi, namazet e regullta, namazet mazjus nacë në afilet, punën mrena ditës të dynjas halalit, një dit ashtu, dytën dit njëjt, tretën dit njëjt, po tri dit, a s'ka musafirit, mas tri ditve duhet me lëshua. Njerin nuk është, a s'ka fetarisht e preferua me se me ngushtu njerin ma të për se tri dit si musafir. Edhe i afrohet, edhe i thot, vallahi, nuk kam pas problem me familje. Por jam morë me një arsye, me një shkas. Thoturëm no, pejgamberi alejhiselam 3 ditë me rëllë, të ka përgëzu me gjenet, ne kemi ndëzhu. Dhe kom dashton me ditë se me qka ke fitu ti gjenetin, që i prej kësat bot, të përgëzon maj dashtur i Zotit. Thot, valaj, nuk e di. Thot, na një mësues e kemë, një profesor e kena, një edukator e kena, që ka në mësonaj gjithë njajtë, po
Po thot, ashtu të kom përcjellë edhe unë, thot, njajtë, ato çka i bëjmë, na çka na ka mësuar pejgamberi sa të i bëjmë edhe ne edhe ti. Thot, po ka diçka të veçantë thot, të ti, sa pejgamberi alayhis salam, ka përgëzu, mos ke bërë për para, ose ke dikun do një cilësi të veçantë. Thot, vallëvisht se një qofë se ashtë, kjo cilësi e jemja, si shprehi e jetës time, e në mramje, mas e bëjnë zikrin, që këndoj ata që ka këndoj nga Kurani dhe përkujtoj Zotin para se me fjet, i bëj halal të gjithë njerëzit. Si më kanë bënë kesh, si më kanë bënë mirë, dhe fjaj rahat nuk më ndoj si do mja këthyet kesen filanit ose fistekut. Dhe të balaj kjo është. Subhanallah. Pra, afina një nas, i fal njerëzit. Një prej cilësive të besimtare, pra një prej dyrëve të gjenetit faktikisht të thret me këtë emën. Dera e shtatë e cila është me emri la haule o la kuat i la billa, kjo është një shprehi i bra që besimtarë duhet të kenë, të shpeshtojnë këtë fjalë, se me këta dëshmonë, se vetëm i Zot është, nuk ka fusi asë mundësi, sa do fusi e malet e jetë kjo e dunjas, nuk mund të krahasohet me këtë fusin e Zotit, dhe mundësit që i ka Zotit në dorën e jetina nuk ka kur kushën bot, gjdo njani lindë dhe vdes, Zotit një i pa fillim e i pa mbarim, kjo është shumë rëndësi bindje në besimtarve, se të bindën besimtarët se Zotit është kërijuosi i pa fillim, i pa mbarim, dhe gjdo send, dhe që fusia kret i takon vetëm atina dhe mundësia që ka është vetëm në dorën e tin. Dhe dera e tet, e cila është shumë më rëndësi dhe e domosdoshme të kuptohen të gjithë besimtarët, është babu taube, dera e pendimit. Kjo derë është për të gjithë ata të cilët dëshirojnë se të lidhen me Zotin, edhe pse janë me mëkate, nuk guxon me humb shpresat, shpresat mbetin deri në moment të fundit, kështu që besimtarët të kenë kujdes dhe të shpeshtojnë kërkimin falje ndaj Zotit, se pejgamberi alayhis salam prej 71 herë në ditë ka kërkuar Zotit falje, kush është kanë pejgamberi e kush jemi ne. Me shpresë se këto dyrë të xhennetit dhe epitetet apo emrat e këtyre dyrëve të jenë shkas për neve se të mësojmë, të edukohemi dhe të jetojmë duke shpresuar nga i malli Zot, nesër pas llogarisë të hapën të dyrët e xhenetit dhe të fthirremi prej të dyrëve të xhenetit ta zgjellishti për cilën derë do të hysh. Amin, inshallah. O xhinderuar, na folit për të dyrët e xhenetit në këtë muaj të Ramazanit, që është shumë e rëndësishme për të gjithë ne që jemi këtu prezent së bashku, por edhe për të gjithë ato të cilët na ndëgjojnë përmes frekuencave të radios Vati. Mund të na thoni pse më shumë dyrët e xhenetit sesa të xhehenemit? Është interesante se Allahu Gjeleshanuhu i ka kryu edhe gjenetin edhe gjehnemin. Gjithë herë e mira e munte dopten, apo negativitetin. Dhe Zoti Gjeleshanuhu deshti ashtu, se gjenetin ta kryoj me 8 porta, kurse ferrin apo gjehnemin me 7 porta, apo 7 dyrë, se do thot e përsia, se të nebë Zoti dhe donë prej te, donë ka gjeneti. Edhe përka numri i dyrëve dhe me shpresë se numri i dyrëve të regon se ishala do të kenë më shumë edhe besimtar ka gjenheti se edhe ka gjehnemi. Edhe tjetra, një mrekulli të cilën mund të gjejmë në Kur'anin familjar, kjo është shumë interesante për me dashtë besimtar të me studia Kur'anin, jo me lexuar Kur'anin si një libër, roman, por si një studim që ka përmban kjo fjallë e Zotit, që kjo fjallë nuk mundet më krahasum asë një fjallë, asë një shkrimtare në këtë botë, si kur edhe gjintë dhe njerëzit të bashkohen, në suën arabe, derë i thojnë babun. Ashtë interesante se 14 herë, 15 herë, ashtë përmend dera babun në gjenet, në Kur'an. 8 dyrët e gjenetit e 7 e gjenemit, a janë 15. Do me thonë që kjo është një mrekulli, se Zoti Gjeleshanuhu, e dhe zbritin e Kur'anit, ka dasht me i vun në atë mënyrën ma
precize dhe më të mrekullueshme se me lidh edhe lexuesin, me botën tjetër, se ai të mendoj se ty ta komplement 15 herë emrin e derës. Zjellë xhenetin për 8 dyert, për 8 epitete futun xhenet. Për 7 tjera dije se ato janë edukat. Xhenemi është edukat, nuk ka dënim. Se dikush thotë do më na dënu Zoti. Jo, Zoti don me të edukuar që mos më futin xhenem. Kur përmendet xhenemin Kur'an, nuk ka shkak që me të dënu Zoti, por ka shkak me të edukuar që i largojë mos të jesh antar i ati dënimit apo i ati grupacionit se Zoti Xheleshanu nuk u në fund të funit ka përgatit e lata për krijesat e veta se nuk dun t'i bindën regullit e Zotit apo dun mi hin hak njeri se me kokëforsin e tyre dun ashtu dhe me tek. Imam i nderuar, kur flasim, kur bisedojmë për mrekullit e Zotit Xheleshanu për këto gjitha këto mirësi, koha pa vërejtur rrjedh duke dashur që të dim se njerëzit janë agjëruar shem janë duke në ndjekur, duke mos e zgjatur, por duke ndarë emisionin ton, duke lënë diçka për të thënë edhe për një herë tjetër, për një radhë tjetër. Sot kishim si qëllim disa këshilla të juaja që ta kemi si qëllim xhenetin, cila do të jetë qëllimi apo kënaqësia jon që të lutim Allahun dhe si të lutemi që ta fitojmë xhenetin apo gratat më të larta të xhenetit në këtë muaj të bekuar. Besimtarët të lidhen ngushtë me obligimet e Zotit. Duke i lexuar emrat apo ndëgjuar emrat e dyerve të xhenetit, mos me pas tjetër lexim apo tjetër ndëgjim i mjaftojnë çdo besimtarit për të u edukuar se aty ditën e pas llogarisë t'i hapen 8 portat e xhenetit, se të zgjell nuk ka më fat mall se për një rob të Allahut kur 8 portat e xhenetit i hapen dhe secila tret hajde ka hun. Hajde ka unë, aja fitimtar i madhë. Por kem veçanti për këtë muaj të bekuar, e kem portën e suajtur me emrin Rejan, se ashtën veçanti për agjëruesit besimtar të cilët agjërojnë muajin e bekuar të Ramazanit, me shpresë se do t'ja japin hakun këti musafirit Allahut, do t'a presin këtë musafir ashtu si Allahu Xheleshanuhu është t'i kënaqur, por edhe musafiri i Allahut të jetë i kënaqur se të meritojmë dëshmin apo ndërmjetësimin e tij në ditën e llogarisë, sepse e dim e jem të bindur se përveç mëshirës së Zotit, Allahu Xheleshanuhu prapë me mëshirën e tij i ka mundësuar edhe 3 dëshmi apo ndërmjetësime shefaate për neve ditën e llogarisë, kur nuk ka tjetër përveç asaj që Zoti cakton. E një prej atyre shefaateve është edhe agjërimi. Agjërimi i cili e lutë Zotin, e thotë, o Zotë, Zotë, je din, po donë Zotin me e ba atë raportin, respektin, mes krijuesit dhe adhurimit të tina, dhe robit, o Zotë, ky njeri të gjithat mirat e dënjas, për hirë tëndin edhe temin, i la, u distancua për e tina, bëmë shirë, dhe unë dëshmoj, dhe ndërmjetësoj, për kytë që ka pas për hirtë të andin. Ashtu edhe pejgamberi alayhis salam, për ata që i kryen sunetin e tij, ashtu edhe Kurani, për ata që lexojnë Kurani, fjalën e Zotit, dhe mundohen të veprojnë edhe të jetojnë me ta. Me shpresë se besimtarët do të përfitojnë prej këtij muaji të bekuar, dhe do të meritojnë shpërblimin në këtë botë dhe në botën tjetër. Në fund ju uroj të gjithë agjënuesve agjërim të lehtë deri në fund të muajit të bekuar, adhurim të pranuar, me shpresë se i malli Zot do të na mundsojë agjërime të tjera, Ramazane të tjera ti presim edhe ti shfrytëzojmë në adhurim edhe në begati. Faleminderit edhe juve për misionin e mrekullueshëm të këtij muaji të bekuar, me shpresë se do të depërtoj përmes veshëve të ndëgjuesve dhe përcjellësve në zemrat e tyre dhe do të ngulitet një vul e fortë e fuqishme e besimit dhe pastrimit të shpirtërave dhe zemrave të besimtarëve, me shpresë se besimtarët do të shfrytëzojnë këtë muaj të bekuar maksimalisht dhe do të meritojnë shpërblimin prej Zotit. Me këtë edhe po ndahem me prej të gjithë juve me përshëndetjen më të bukur e më të mirë. Selam aleikum wa rahmetullahi wa barakatuh.
I nderuar imam, ne të përshëndesim për të gjitha këto mesazhe dhe porosi të cilat i përcollet tek ne dhe me shpresë tek i madhi Zot që ne një ditë dhe të veprojmë vepra dhe më të mira edhe të jenë në dobi tonin, familjes ton, po ashtu edhe të shoqërisë dhe kështu të mendojmë dhe të punojmë për një të ardhme më të mirë. Lusim të madhin Zot që Allahu të na pranojnë agjerimin, ibadetin e këtij muaji të përzjellur, muaji të Ramazanit. Esselamu alaikum, gani. Dhe me jo përshëndesim ku mos të harrojmë të bëjmë sa më shumë dua për njëri tjetrin, për vëllezërit dhe për motrat tona që ndodhen në Palestinë, në Gaza, por dhe në çdo vend të botës ku ato janë në vështirësi, duke dashur që botën ta ndryshojmë për mirë me dua dhe me lutjet tona nga Unenis Hoxha, nga Sahib Agoga Dacic dhe nga imam jonë i nderuar që ishte mysafir në biseda të Ramazanit, Xhafair Arifaj. Ju lëm në shoqërinë e frekuencave të radios Fatih dhe në amanetin Allahu xhaleshanu.